Jemi sot e kompleksit Turdiu, që është nga komplekset më të reja që po ndërtohet pranë fushës aviacionit në Tiranë, dhe kemi ardhur t'ju përshkruajmë projektin së bashku me Orinelën, e cila është përgjegjëse nga zyra Real Deal Properties për këtë projekt, dhe në fund t'ju japim dhe disa çmime okazion për çdo që po interesohet të blejë një apartament tani sa afërmi. Unë kisha pak informacion për vete dhe Orinela më ndihmoi ta kuptoj më shumë këtë projekt, siç do ju ndihmojmë edhe juve. Ndiq videon deri në fund që të marrësh çmimet okazion. Orinel, ti ri këtu për ditë dhe ke i thon anglisht eat and breathe dhe ha dhe merr frymë projektin Turdiu. Më informo mua pak më shumë për çfarë bëhet fjalë, sa i madh është ky projekt. Projekti vet organizohet në 10 objekte banimi. Okay. Janë të ndërtuar në një sipërfaqe diku tek 11000 metra katror, siç mund okay. ta shohim. Gjoja sipërfaqe e madhe, po është kompleks, pra është i lidhur. Okej. Aktualisht janë të ndërtuara 5 kulla, 4 prej të cilave aktualisht janë të banuara. Okej. Në ndërtim e sipër jemi duke punuar te sektor 4. Te sektor 4. Te sektor 4 aktualisht janë 2 kulla të cilat janë në fazë karabinaje, janë aktualisht në katin e 6 si ndërtim. Për momentin kërkesa është shumë e madhe në raport me ofertën e apartamenteve në sektor 4. Pra, je duke thënë që kërkesa është e madhe tek godinat që kanë mbaruar. Tek godinat që kanë mbaruar, por më shumë ti edhe tek godinat e reja që janë në fazë karabinaje dhe në zhvillim e sipër, sepse gjithmonë, siç mund ta shikojmë, pjesa më e madhe e ndërtuesve korrigjon gabimet e vogla në planimetri në vim tek objektet e tjera. Pra duke thënë që fazat e tjera janë pak më të mira në këtë fazë. Fazat e tjera kanë një organizim më të mirë në pjesën e shfrytëzimit të sipërfaqeve neto të apartamenteve, jam më të organizuara katër, mund të ketë diku te 4 apartamente, 5 apartamente për katë në raport me kullat e përfunduara që. Mirë, 4-5 apartamente në katë është okay. Me ashensorët si jemi? Kemi ashensor bollshëm, mjaftueshëm. Ashensorët janë të bollshëm, janë 3 ashensore për çdo katë, që është më së mjaftueshëm për pjesën e rezidencës dhe banorëve që do jetojnë në vijim. Të nërpresin se kontë edhe shërbimet kanë filluar këtu. Po, pra, shërbimet kanë filluar. Tu kanë urbanorët, ka shërbime, shopë që ka dhe kopshte për të lozë dhe fëmijet, avantajet e komplekse. Vazhdo të lutën. Atjer, aktualisht dhe në lidh pak me pjesën e bizneseve, kemi farmaci, kemi supermarket, janë lokalet, në vijim janë lavanterit, dhe gradualisht po fillon të marri jetë si kompleks. Po, e shopë që ka energjinë. Tani, për sa i përket cilësisë ndërtimit, si e kemi sistemin e izolimit, sepse njerëzit, pra kemi kaluar nga faza ku njerëzit vetëm blinin shtëpi në fillim të viteve 2000 dhe tani njerëzit presin një standard caktuar cilësie. Atëherë, si është cilësia? Bëjmë një shpjegim se dhe shpesh klientët na pyesin për të bërë diferencën, e cila reflektohet edhe në çmimin për metër katror të apartamenteve. Siç mund ta shikoni te kullat e para, aja, C-ja dhe po themi ato që janë të organizuara në 12 kate, sistemi është kapot, sistem termik kapot. Kurse në kullat 7 kaqe është vetrat në sakt fasade ventiluar, e cila nuk është vetëm kapja e pllakave, çepja e pllakave, siç mund ta dëgjojmë shpesh të shpjeguar nga ana teknike, por pllaka kanë kanale në brëndësi, cilat bën pjesën e ventilimit, se është një diferencë për t'u theksuar klientëve. Kjo pjesë. Shumë mirë. Pjesa tjetër e ndërtimit, dopjo xham besoj gjithë dyert dritare. Dopjo xham alumin me gaz argoni në brëndësi e cila bën izolimin po themi termik edhe pjesën akustikës, sidomos për katet e dyta të treta, duke marr parasysh faktin që poshtë janë biznese. Shkëlqyeshëm. Kjo zona ka pas qenë e pazhvilluar për një kohë gjatë, sot e shoh që ka marr shumë zhvillim, pra shoh ndërtime nga gjithë anët. Ndërkohë atje në sfondin ton, ato janë pjesë e këtij projekti? Ato janë pjesë e këtij projekti. Ne do të them kamerën që ti kapi. Po, përmendja pak më përpara. Pra ato janë sektor 4. Sektor 4 që është i zhvilluar deri në katet 5 apo 6 e mbaron kur është afati ndërtimit tyre. Atje. Vlen për t'u theksuar kjo. Leja e sektor 4 është çelur në 1/9/2021 dhe është 3 vjeçar. Okay. Pritet të përfundohet, të zaurohet si leje diku nga prilli 2024-s. Okay. Por besoj, duke qenë se po punohet me ritme shumë të shpejta, duke marrë parasysh edhe burimet njerëzore që janë duke punuar aktualisht në sektor 4, mund të përfundohet edhe më shpejt, duke qenë se zona është në fillim e sipër dhe vetë investitori me sa ka informacion, edhe vetë tregu që na e shpjegon për ditëshmëri, është duke investuar dhe në pjesën tjetër të zonës. Pra, është perspektiva për të zhvilluar dhe ndërtuar dhe në vazhdim në fushën e aviacionit. E kuptoj.
Çfarë është atraksioni për të zonë? Unë për shembull jetoj në pjesën tjetër të Tiranës, megjithatë kam vërej që një numër i konsiderueshëm njerëzish preferojnë këtë zonë Tiranës. Është këtu aksesi për rrugët kryesore, janë shkollat, parqe, kush është atraksioni i kësaj zone? Është vërtet ajo që the pak më përpara, pika kyçe dhe më shumë që tërheq vëmendjen e klientëve në përditshmëri, është pjesa e aksesit. Rrjedalja nga Tirana, rrjedalja, shpejt, okay. Lidhja me doganën, lidhja me zogun e zi, me unazën e re, me 21 dhjetorin, pra ke akses nga të gjitha anët. Gjë tjetër që vëre unë këtu janë sipërfaqet e përbashkëta, jo vetëm brenda kompleksit, po edhe në zonë, pra ti mund të rish në kompleks, por mund të dalësh edhe te lulishtja e fushës së helikopterit që është e bollshme dhe unë nuk di një pjesë tjetër të Tiranës që të ketë kaq shumë gjelbërim përveç zonës liçenit, po zona e liçenit është e mbi ndërtuar. Ta zëm se dikush do të blej shtëpi këtu, por nuk i ka mundësitë financiare që ta blej me cash, sepse shumica e njerëzve mendojnë që po e bleva ndërtim do e blej me cash. A ka mekanizma financiar që ta blej mbi fjala me kreditim? Ka mekanizma financiar. Okay. Aktuali është një pjesë e madhe e bankave të nivelit të dytë, pa dashur përmendim me njerëzit okay. I dinë dhe interesohen vetëm për ditshmëri, janë duke ofruar një paketë. E para është financimi 100% me norma interesi të ulta dhe marrin konsiderat pronat të kësaj tipologjie, të cilat kanë një leje ndërtimore, e cila ka një regjistër të veçantë hipotekë. Ajo okay. E famshme siç e quajmë ne hipoteka rabinaje, dhe okay. Bankat bëjnë diskursime respektive, ndoshta pak në nivel më të ulët se pronat e hipotekës. Por në ana ligjore ka vlerëshmëri të njëjtë dhe për pjesën e disbursimit në banka. Kështu të gjithë klientët të cilët janë të interesuar të marrin një kredi hipotekore për të bërë një blerje në zonën e Tiranës, sidomos në ndërtimin e sektor 4 tek Garda Residence Studio, mund t'i adresohen bankave dhe të interesohen se si janë praktikat e një marrje kredie në këto kushte. Ose okay. Të interesohen pranë zyrës tonë për të marrë një konsulencë dhe për të sqaruar se si janë si etapa. Meqë erdhëm te puna e lekëve dhe në përfundim të videos tonë. Me sa shet ndërtuesi këtu? Aktualisht, tek ndërtimi i ri, po shitet me 1200 euro për metër katror. Ndërkohë që ne kemi ofertat më të mira në treg. Megjithatë, ne do ta mbajmë surprizë për çdo që dëshiron të blejë një apartament në këtë zonë. Nuk duam dhe të hymë në marrëdhëniet e biznesit mes kompanive që ndërtojnë këtu. Kemi oferta me çmim më të mirë se sa çmimi zyrtar që shitet në këtë kompleks. Orinela ka punuar shumë që t'i gjejë këtë ofertë për klientët tanë. Kështu që nëse ti dëshiron të blesh një apartament në zonën në fjalë, pra po themi fusha aviacionit, Astiri, gjithë kjo zonë këtej, hajde me vrap të përfitosh 10 oferta, kemi vetëm 10 oferta. 10 apartamente në ofertë mund të duken pak, janë pak në fakt, sepse në Tiranë ka më mira njerëz që kërkojnë të blejnë apartament në këtë fazë. Ne kemi 10 oferta të mira, apo jo? Kemi 10 oferta të mira, por të theksuar është që janë tipologji apartamentesh një plus një me sipërfaqe optimale, të cilët janë ideal për investim. Okej. Okay. Që përfitoni nga oferta dhe kontaktoni në zyrën e Real Deal. Kontaktoni në zyrën e Real Deal, numrin e telefonit 067-2030-2997 ose më mirë akoma, hajde fizikisht që të t'japim shumë informacion dhe të përfitosh ti pari nga ofertat që ne nxjerrim çdo ditë për klientët tanë. Manel, faleminderit. Faleminderit, Roman.